Së pari dua të përgëzoj ty. Ti ke ardhur te kjo video sepse ke një dëshirë për të ndryshuar jetën tënde thellësisht. Më lër të të prezantohem, unë jam Anja, 24 vjeç dhe jam pjesë e komunitetit Money Minds Albania prej një viti tashmë. Kam studiuar International Business and Finance, kam punuar edhe në fushën e financës dhe kontabilitetit, por zgjodha të ndjek një rrugë ndryshe. Një rrugë që më jep më shumë kontroll, më shumë zhvillim dhe më shumë liri. Çfarë është Money Minds Albania? Money Minds Albania është një komunitet online cili bashkëpunon me një platformë edukative me ekspertë dhe trajnues profesionistë, të cilët jo vetëm që ofrojnë edukim dhe trajnime të përditshme, por edhe ide të gatshme investimi të quajtura ndryshe sinjale. Këto sinjale vinë si një mbështetje për gjithë ata që duan të mësojnë, duan të investojnë, por edhe për gjithë ata që duan të ndërtojnë një të ardhme më të fortë financiare. E po nëse nuk ke dëgjuar ndonjëherë për tregjet financiare, mos u shqetëso. Ky komunitet është ndërtuar pikërisht për ata persona që nuk kanë dëgjuar asnjëherë termin treg financiar, shkëmbim valutor apo kripto. Edhe në qoftë se nuk ja ke iden se çfarë janë tregjet financiare, edhe në qoftë se nuk ja ke iden se si fitohet nëpërmjet shkëmbimit valutor, apo ç'rol luan inteligjenca artificiale në ekonomi, ky komunitet është për ty. Për gjitha shërbimet që ofrohen, duke përfshirë këtu edukimin e plot mbi forex, crypto, social medias, mindset, leadership dhe mbështetjen e gatshme, përfshirë këtu sinjalet dhe skanerat me inteligjencë artificiale, pagesa muajin e parë është vetëm 299 dollar amerikan. Dhe më pas ka një abonim mujor pas muajit të parë, 170 euro. Një tarif kjo e cila nuk është e detyrueshme, por unë e rekomandoj fort, sepse për të ndërtuar lirinë financiare të duhet konsistencë. Si je nga ato vajzat ose djem që e ndjejnë brenda vetes se janë bërë për të fituar më shumë dhe për të pasur një jetë me bollëk, më shkruaj mesazh në Instagramin tim @anjakorol dhe le të bëjmë një telefonat së bashku.